Forcat Armatosura kanë nisur sot punën për mbylljen e aerodromit ushtarak të Gjadrit në Lezhë pas akuzave të opozitës për shfrytëzimin e kësaj piste për trafik të lëndëve narkotike nga ana e ushtrisë. Operacioni për mbylljen e tij ka nisur pas ditën e të premtes duke u përpjekur të mbahet larg syrit të medias. Mjete të rënda të ushtrisë po vjojnë të sillin në Gjadër barriera betoni, të cilat janë vendosur fillimisht në mes të pistës, gjatë gjithgjasisë së saj prej 3.5 kilometër. Distanca e tyre nuk arrin më shumë se 200 metër duke bërë të mundur edhe lëvizjen e avionëve të vegjël. Paralelisht fadromet e ushtrisë kanë shembur edhe dy godina që ndodhin në fund të pistës në pjesën perëndimore, ndërsa janë hapur kanale në rrugët që lidhin këtë pistë me rrugët kryesore dhe ato të fshatrave përreth. Në pjesën ku po vendosen këto bariera, hyrja pengohet nga ushtarët, ndërsa drejtuesit e tyre kanë qëndruar larg duke shmangur çdo kontakt me mediat. Ndërkohë Ministria e Mbrojtjes ende nuk ka reaguar për fillimin e këtij operacioni në aerodromin ushtarak të Gjadrit.